Ambasada ruse në Sarajevë ka paralajmëruar të mërkurën se qëndrimi i perëndimit mund të shkaktojë destabilizimin e Bosnjë-Hercegovinës. Reagimi i Moskës pasqyron tensionet në rajonin e paqëndrueshëm të Ballkanit, i ndar tradicionalisht midis lindjes dhe perëndimit, dhe kur Rusia kërkon të zgjerojë ndikimin e saj. Frika se këto tensione mund të përshkallëzohen një rritur që kur Kremlini pushtoi Ukrainën në fund të shkurtit, duke bërë që NATO dhe Bashkimi Evropian të shtojnë numrin e trupave paqëruese në Bosnjë. I dërguari më i lartë ndërkombëtar në Bosnjë-Hercegovinë, Christian Schmidt, i cili mbështetet nga perëndimi por nuk njihet nga Moska, pezulloi të martën ligjin e diskutueshëm që shihet si përpjekje autoriteteve të etnitetit të Republikës Srpska për të transferuar pronën shtetërore në territorin e tyre. Ambasada ruse në Sarajevë cisoi lëvizjen e Schmidt si të palishme të bëri thirrje për anulimin e tij nga bordi drejtues i Këshillit për zbatimin e paqes, organ ndërkombëtar që ende mbikëqyr procesin e paqes në Bosnjë-Hercegovinë. Përveç Rusisë, anëtarë të bordit janë Franca, Italia, Japonia, Kanadaja, Gjermania, Shtetet e Bashkuara, Mbretëria e Bashkuar, Bashkimi Evropian dhe Organizata e Bashkëpunimit Islamik, e përfaqësuar nga Turqia. Përplasjet për ligjin vijnë pasi kreu i serbëve të Bosnjës, Milorad Dodik, ka dalë kundër dërgimit të më shumë trupave perëndimore në Bosnjë, duke i shkruar një letër presidentit rus Vladimir Putin për ta informuar për këto lëvizje. Ai ka informuar po ashtu presidentin Putin dhe ministrin e jashtëm rus Sergei Lavrov, raporte se Gjermania mund të vendosë pashtu trupat e saj në Bosnjë si pjesë e misionit të Euroforit.